Kalvari gjatë i vuajtjeve në kampin e Tmerrit tashmë ka përfunduar për 5 shqiptarët e parë që u evakuuan nga kampi Al-Hol. Floresha Rasha dhe tre fëmijët e saj Amar, Emele e Hatice Rasha, si dhe 11 vjeçari Endrit Dumani, këtë të marrë shkelën pas 7 vitesh tokën shqiptare aty ku i pret ngrohtësia familjare. Në këtë ditë gëzimi nuk mund të mungonin familjarët e të rija dësuarve që me lotë të ndyrsy pristin me padurim takimin me të afërmit e tyre. Familjarët e 11 vjeçarit Endrit Dumani, pas falënderimeve për tërheqjen e voglushit të tyre nga kampi Al-Hol, kanë edhe një kërkesë për autoritetet shqiptare, kthimin pranë familjes edhe të motrës së Endrit, Evës, e cila vazhdon të jetë në Siri. Kjo ditë është një ëndër e bërë realitet për gjithë familjen. Këto 7 vite kemi shpresuar, kemi ëndërruar, kemi kërkuar pa fund që Endri dhe Eva të vinin, që kjo ditë të vinte, dhe tani na duket pak e pabesueshme që më në fund erdhi. Do ishte mrekulli nëse edhe Eva do ishte sot, por për disa shkaqe që unë nuk e di dhe nuk është mirë të flas, shpresojmë që edhe për Evën të bëhet i njëjti aksion si për Endrin, ta kemi sa më shpejt afër nesh. Shpresojmë që ajo të kthehet, jemi duke pritur. Urojmë që ajo të bashkohet, të bëjmë një thirrje që të bashkohet nëse dëgjon këtë lajm, të bashkohet familjes, vllajt, nënës, se besoj këtu i ka njerëzit më të dashur të saj. Ardhja e 5 shqiptarëve në atë dhe u shoqërua nga kryeministri Edi Rama, i cili një ditë më parë udhtoi drejt Libanit, pas riadhësimit kreu i qeverisë dha një deklaratë për mediat ku tha se një operacion tjetër do të pasojë fazën e dytë të riadhësimit. Gjithashtu a i shtoj se vështirësit janë të mëdha për shkak se disa prinder të blokuar në kamp nuk janë gati të rikthehen. Është një proces shumë i komplikuar, janë në mes edhe disa për prinderve që mbeten në pozicionet e tyre të radikalizuara, janë në mes forcat kujdestare të kampit që janë të tjera forca, nuk janë forca të njëta me ato me cilat duhet diskutuar për të kaluar pa surpriza. Këto janë pamjet ku njësia speciale antiterror hyri në kampin e Ferrit me qëllim evakuimin e 70 shqiptarve të bllokuar në Al-Hol. Gledis Nano, kreu i kësaj njësie speciale, u shpreh se ky operacion s'është motivim për të shlodhur, teksa shtohet se shumë shpejt do të nisë një tjetër operacion shpëtimi. Po patjetër. Po presim vetëm kryerjen e procedurave. Nuk është justifikim që ne shplodhemi, por vetëm kryerjen e procedurave për të larguar ose për të hutuar për misionin tjetër. 5 shqiptarë të rija dësuar, mes tyre 4 të mitur, momentalisht do të qëndrojnë në shtëpinë ushtarake të pushimit në Durrës, ku një strukturë e posaçme do të angazhohet për integrimin e tyre në shoqëri.